Përshëndetje dashumisht, takohemi së bashku me Pajgjurm Live këtu në Report TV, ku këtë pasdite stafi i misionit Pajgjurm ka përgatitur disa materiale duke ja kushtuar femrave, të cilat rezultojnë të zhdukura në vendin tonë. Dhe nis të pasdite me historinë e Lulita Ballës, dashumisht, një 48 vjeçare nga Korça, e cila rezulton në zhdukur për familjarët e saj që prej vitit 2000 kanë kaluar 20 vite dhe familjarët nuk kanë asnjë informacion dhe nuk dinë asnjë lloj drejtimi. Drejtimi është i paditur që në momentin që Lulita doli nga shtëpia dhe nuk u kthye më në familje. Ne ndjekim kronikën që kemi përgatitur për Lulita Ballën dhe rikthehemi sërish në studio. Pak muaj pasi u divorcua, zhduket pa lënë asnjë gjurm 48 vjeçarja nga Korça. Nëna e tre fëmijëve, Lulita Balla me origjinë nga Elbasani, rezulton e humbur që prej datës 28 qershor të vitit 2000, ditën kur u takua për herë të fundit me fëmijët. Gjatë një lidhje Skype drejt për drejt nga Greqia, Leonora Bami, njëra nga vajzat e Lulitës, rrëfen ngjarjen me pak të dhëna që mban mend nga ajo kohë, pasi nëna e braktisi kur ajo ishte vetëm 10 vjeç. Kjo ngjarje ka ndodhur në vitin 2000, unë atëherë kam qenë në moshën 10 vjeçare. Unë për këtë pjesë nuk kam shumë informacion. Di vetëm se edhe pas ndarjes me babin, mami vinte përsëri në takonte, por më pas humbi gjurmët. Nëna ka qenë divorcuar dhe ju jetonit me babain tuaj? Po, me babin. Në çfarë qyteti të Shqipërisë jetonit në atë kohë? Ne jetojmë në një fshat të Korçës, në fshatin Kreshpanj. Po? Po, nëna, ku jetonte? Mami ishte nga qyteti Elbasanit. Nga Elbasani. Po, ku je, momenti që u divorcua me babajnë, a u kthye sërish në Elbasan, në familjen e saj? Më shumë të motrat, sa në Lushnjë, sa në Rëmbec, të motrat e saja. Të zhdukur pathen diçka, pa komunikuar me diçka për ndonjë temë, për ndonjë gjë, nuk di asgjë në këtë pjesë. Teze, nuk u kanë ndihmuar më pas me informacione? Për këtë pjesë nuk kam asnjë lloj informacioni. Vetëm kemi dëgjuar se ditët para se të zhdukej është parë në Korçë duke nxjerr pasaportë. Pastaj kemi marrë informacion për në Itali. To të dhena kam, nuk kam asnjë lloj të dhënave. Janë të dhëna dhe detaje që të paktën na ndihmon dhe ne në punën tonë kërkimore. Pas shumë përpjekjeve, familjarët nuk mundën të gjejnë asnjë gjurm të Lulita Ballës. Prandaj ato ju drejtuan edhe policisë për të bërë denoncimin. Të gjithë janë interesuar për ta gjetur, nuk kemi gjetur gjë, jemi drejtuar në polici. Gjyshja ime, mamaja e mamit. Po. Dhe pastaj kemi pritur. Pas zhdukjes së nënës, tre fëmijët u rritën nga babai i tyre, i cili mori rolin e të dy prindërve për ta. Babi ngeli vetëm me tre fëmijë, njëri qante, tjetri sëmurses, kujdesur gjithmonë të na rritë në më të mirën e mundshme, me shumë dashuri, me shumë sakrificë. Ndërkohë më that pak më parë se nëna vinte dhe ju takonte shpesh. I kujton ato takime me nënën? Po, i kujtoj, edhe pse ishin darë, babi me mamin prapë shkonin. Mirë, njëri me tjetrin. Edhe vinte në takonte, kishte dashuri të madhe për ne, unë kshuaj mbajment, pra ndaj edhe kërkoj, se s'ka mundësi të lerë një nënë tre fëmijë, edhe mos kujtojt gjithë këto vite, diçka ka këtu. Unë kam qenë shumë e vogël, edhe fotot që kam janë të pakta, edhe nuk mund të arrita për fëtyroj do të fëtyrën, vetëm mbajment flokët. Të kam marrë mali? Shumë, edhe pse babina ka rritur me shumë dashuri, bështleku në që kam brenda vetës për ne, nuk besoj se dhe më ngullet në njerë. Edhe pse e vogël në atë kohë, Leonora e kujton dhe e ruan imazhin e nënës me shumë dashuri, por zhdukja e saj e papritur ka ngritur pikpyetje të mëdha.
Denoncimin për humbjen e Luleta Ballës në emisionin pa gjurmë ka bërë pikërisht vajza e saj, Leonora Dina, e cila në atë kohë kur nëna humbi ka qenë vetëm 10 vjeç, sot është një vajzë e rritur dhe ka nisur një jetë re në shtetin fqin në Greqi. E kam në një lidhje Skype Leonorën dhe e përshëndes. Leonora, përshëndetje nga Tirana. Më dëgjon, Leonora? Kam probleme, nuk kam audio e Leonorës në studio. Ndërkohë që regjia të më ndihmoi me audio e Leonorës, është vajza e Luleta Ballës dashumish, vajza e cila ka bërë denoncimin në redaksin e emisionit pa gjurmë me shpresën që mund të marrë informacione dhe të mësoj për fatin e nënës së saj e cila rezulton plot 20 vite e humbur dhe drejtimi është i paditur. Pas divorcit, Leonora rikthehet në familjen e prindërve, jeton disa vite ku i takonte fëmijët dhe një ditë të bukur, pikërisht 28 qershor 2000, familjarët shikojnë që ajo nuk ndodhesh në shtëpi dhe ishte larguar dhe kështu humbën çdo lloj kontakti me vajzën e tyre. Edhe pse dyshohet që Leonora, më falni, Luleta mund të ketë emigruar drejt Italis, ku mund këtë nisur një jetë së re në këtë shtetë, por ende nuk dihet e vërteta dhe e ripërshëndes dhe njëherë vajzën e të humbrës, Leonorën. Leonora, përshëndetje. Tani unë të dëgjoj shumë mirë. Dhe unë ju dëgjoj. Vetëm për para pak ditëve. Vetëm për para pak ditëve ishim të dyja në një lidhje Skype ku prezantuam për herë të parë historinë e familjes tuaj, historinë e nënës tuaj. Po, po. Për para se të lidhesha... Tani po prisja, që nga dita që më telefonuat, po prisja me padurim lidhjem e dytë, shpresoj që të kemi të dhena. Dhe ju besoj, në fakt të çdo familjar me zi e pret një telefonat nga stafi e emisionit pa gjurmë, sepse kur i marim për herë të dytë, do të thotë që ne kemi diçka, kemi një informacion. Edhe pse se prisja ka shpejt e vërteta, por u gëzova jashmase kur më telefonuat. E në fakt është logoja e kanalit ton Report TV që ndiqet kudo dhe fal atyre emigrantëve që ndjekin emisionin pa gjurm, lidhen me redaksin dhe mundohen të japin informacione për gjitha pasaporta televizive që ne prezantojmë në studion e emisionit pa gjurm. E dashur Leonora, pak e nga pak unë do t'i jap të gjitha informacionet që ne kemi arritur të sigurojmë për nënën tuaj, por dua të rikujtoj edhe njërë historinë e mamas tuaj. Ju keni qenë shumë e vogël. Mund të më pyesni. Dhe ju them ku... E qartë, ju keni qenë shumë e vogël, vetëm 10 vjeç, në momentin kur nëna juaj u largua. Dhe drejtimi i saj ishte i paditur. Siç kemi thënë edhe në emisionin e kaluar, në vitin 2000 ka ndodhur kjo histori. Ne jemi 3 fëmijë, unë atëherë kam qenë në moshën 10 vjeçare. Ka motrën edhe vllajin. Gjithashtu edhe motrat e mamit janë në kërkim. Pra, gjithë familja është në kërkim? Po. Në momenti që nëna juaj u divorcua, ajo u vendos tek motra e saj në Roskovec, më zgaboj. Në fshatin Rëmbec dhe në fshatin Lushnjë kishte një motër. Po. Dhe aty lëviste më shpesh mami. Ju më tërkuat... Edhe në Elbasan, që e vend lindja e saj, ku ishte edhe gjyshja. Ju më treguat se morët... Vetëm, që në viziton të shpesh. E qartë. Ju më treguat se ju erdhën informacione, në momenti që nëna u largua, se ishte parë në qytetin e Korçës, dhe ishte duke nxjerrë një pasaport. Po. Që të lë përshtypje se nëna juaj po bëje gati të dilte nga Shqipëria në vitin 2000. Këtë dyshojmë. Nga të dhenat që kemi marrë, këtë dyshojmë. Se kemi patur, si që thash, shumë esh këtu esh aty, po kanë qenë thjesht fjalë. Këto të dyja të paktën, na janë dukur si më të dhenat të sakta edhe më pista për kërkim. Personat që ju dhanë këtë informacion që nëna juaj nxori një pasaport në vitin 2000 në qytetin e Korçës, ishin persona të familjes? Po. Jo të familjes, po të njohur që e kishin parë. Ju si familjar, po, kur persona të besuar.
persona të besuar, e kuptoj që e kanë njohur nënën tuaj. Ndërkohë ju si familjar, kur them ju, jo ju, se ju keni qenë vogël në atë vit, por flas për tezet, e kanë bërë verifikimin, nxjerr një pasaport në emrin e nënës tuaj në vitin 2000 në qytetin e Korçës? Nuk është bërë ky verifikim. Vërteta është. Nuk është bërë një verifikim. Por dyshojmë se mund të ketë qenë edhe e vërtet. Se edhe pse se shprehur të motrat, çfarë plane kishte i... Po? Si do vepronte me jetën e saj në vazhdim, se ka qenë edhe pak e kritikuar, e paragjykuar, edhe ka mbajtur, mendoj unë, për veten e saj, pra se çfarë plane kishte. As me motrat e saj nuk ka komunikuar për largimin? Jo. Apo vëndi se ku do shkonte? Një pistë kjo ishte largimi. Largimi, dhe ju dyshoni se nëna juaj mund të ketë udhëtuar drejt Italisë. Pastaj më vonë, si e kishim, si që thash, informacion nga stafi emisionit ku e futëm si rast, po? Këtë kishim, Livornat Italisë. Pra, morët informacioni se mund të jetë në Itali. Nëna juaj mund të ndodhet në Itali. Ndërkohë, e dashur Leonora, ka ardhur një informacion, po nga Italia. Ku dyshohet se nëna juaj jeton në Itali. Dyshohet se është martuar, ka krijuar një familje të re në shtetin italian. Dhe ndodhet në qytetin e Anconës. Këto janë informacione që ne kemi siguruar gjatë këture ditve për rastin e Luljeta Ballës, por në këto momente... Po. Janë të verifikuara i si informacion, thjesht. Janë informacione që kanë britur në redaksin e emisionit Pa Gjurm, por në këto momente unë do të kem një emigrante e cila jeton prej vitesh në shtetin italian, dhe ajo pretendon se e ka takuar në nënën tuaj në Itali. Unë e kam në një lidhje, Skype, zonjën Ada Driza, dhe do t'a përshëndes në këto momente, dhe do t'i bëjmë pyetje të dyja së bashku kësaj zonje, e cila dyshon shumë, se vetëm përpara një viti, e ka takuar në nënën tuaj, pikërisht në Itali. E kam në këto momente... E kam në këto momente dëshmitaren, Adën, dhe përshëndes. Ada, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje, Odeta. Të falenderoj që të kam në këtë lidhje dhe do na japësh informacion pikërisht për 48 vjeçaren Luljeta Balla, që figuron e humbur që prej vitit 2000. Ka 20 vite e humbur dhe kërkohet në studion e emisionit Pa Gjurm nga vajza e saj Leonora, dhe kam në një lidhje Skype Leonorën dhe është duke të dëgjuar. Më tregoni ku e keni takuar këtë zonjë? Unë e kam takuar në një zyrë ku regjistrohen të papun. Po? Edhe zonja ishte po e njëjta që unë shofë në foto, pas meje, atë ditë që e pash, më shkovi mendja direkte, po kam goxha kohë, kam më shumë se një vit e gjysë që unë e kam takuar këtë zonjën. Kemi biseduar gati një orë gjysëm. Po? Kemi qenë ati e në radhë, do me thënë, të kjo zyra. Edhe, me sa bisedave që kemi berë, ajo ishte nga zona e Korçës, me tha vetë, dhe kishte gati 20 vjetë që nuk ishte ardhur në Shqipëri, se më pyeti. Kishte 20 vite që nuk ishte ardhur në Shqipëri, dhe ishte nga zona e Korçës. Po, edhe ishte martuar me italian, edhe nuk ishte fëmijë. Ishte martuar me një shtetas italian, nuk e di, Leonora, je duke i dëgjuar këto informacione? Të kam në linjë, po. Po, Ada, më tërgoni, ishte martuar me një shtetas italian dhe nuk ishte sjell një jetë fëmi. Po, çfarë i kujtoj tjetër nga jo bised? Që ishte, do më thanë, që nuk ishte shumë e kënaqur dhe ishte një zonje trishtuar, ishte gati 20 kile. Ishte e dobët. Shumë e dobët, dhe më ka pyetur, do më thënë duke qenë dhe unë që jam shumë e dobët, më tha, më pati bërë këto pyetje, edhe ti e dobët qenge, do më thënë që e shqetson dhe ky fakti që ajo ishte dobët, më hodhi, do më thënë, po më bisedonte. Po. Edhe
Atyra, dhe më thënë, u hapëm pa bisedat që ajo më tregoj, që unë nuk ka ushqim, nuk është ka fëmijë, të gatuj për fëmijët të ha vetë, dhe më thënë, për toje, nuk e kam lënë dorë. Dhe më thënë, vetën e kam lënë pas dorë. Ju tregoj për jetën e saj në Shqipëri, kur ju tha se kam 20 vite që nuk kam udhëtuar në Shqipëri, nuk e pyetët pse kaj shumë vite? Jo, nuk e kam pyetur për këtë, sepse ajo më pyeti mua sa vite ke që s'ke shkuar në Shqipëri dhe unë i thash kam pak, dy vite e ta, dhe ajo më që thua, tha, unë kam bëja vash avash 20 vjetë, tha, që nuk kam shkuar, tha, në Shqipëri. Edhe mënyra se si ma tha, do më thënë rinte kokën ullur dhe ishte një njëri si i stresuar, i lodhur, edhe ndaj nuk e kam gacmuar shumë. Po, po nuk të zyrë pune. Për çfarë kishte shkuar kjo zonjë? Po sepse aty ajo kishte punuar si banakiere një 3 mujosh behari dhe ishte sezoni shtator ku aty nuk ka me punë dhe regjistrohesh që je pa punë dhe të pagun shteti. Do na japësh të sakt vendin, vendin se ku e ke takuar këtë zonjë që dyshohet se mund të jetë Luljeta Balla. Po, zona ku të është zyra atje jeton edhe ajo. Po. Në atë zonë. Dhe si quhet zona? Fermo. Fermo. Po. Që me rreth i Ankonës. Po. Ndërkohë çfarë moshe kishte parafërsisht kjo zonjë? Parafërsisht 50 vjeç që ishte. 50 vjeç, se Luljeta Balla që ne kërkojmë është aktualisht 48 vjeç, por e kuptoj. Mosha na, është e njëjtë. Parafërsisht. Se nuk e keni pyetur. Është normale. Ndërkohë, kjo quhet provinca Fermo. E qartë. Ndërkohë, ka ngjashmëri me foton që ne japim në ekran, ndërkohë dhe regjia t'i japi dhe njërë fotot e Luljeta Ballës, ka ngjashmëri? Po, është e njëjta, dhe më thonë, bjonde me flokët e ralla, është e njëjta dhe shumë e do. Po, është e njëjta, prandaj po thëmë, sepse momenti që unë e pash, kjo më mori kujtua, sepse kishe gojtja kohë që i kishe takuar dhe me sa biseduam bashkë, me erdi, kjo historia me erdi në mendje dhe thash të telefonoja. Dhe unë të falenderoj nga zemra që telefonove dhe na dhe këtë informacion, ne urojmë dhe shpresojmë që tjetë Luljeta Balla, 28 vjeçaria që ne kërkojmë në të studio. Ndërkohë, nuk e di nëse Leonora ka ndonjë pyetje për t'i bërë. Leonora, nuk e di nëse ke ndonjë pyetje për t'i bërë Adës. Dëshmitare se cila po jep të informacion për nënën tuaj. Më kupton, jam pak nga emocionet kam gjelur pa fjalë, po e vetmja pyetje që më vjen tash në mendje, aty në zyra ku ndodheshit, arrite ta dëgjoje po, në qoftë se prezantoshe me emrin e saj, të vërtet dua të them. I dëgjove ndonjë emër tjetër që përdorte? Me të drejtën, emrin, unë nuk e kam pyetur për emrin, me të drejtën, nuk e kam pyetur, por edhe nëse ka rënë muhabeti që më ka thënë emrin, nuk më kujtohet, nuk jam e sigurt për këtë gjë, më kupton? Por ju bazoheni vetëm nga ngjashmëria e fotos? Po, nga ngjashmëria dhe nga historia që më tregoi, sepse kur bësh fjalë, domethënë edhe për familjen, po, për fëmijët e mi, kur ajo ma anashkaloj mua betin e fëmive dhe më tha që unë e martuar me italian dhe nuk kam fëmi me te. Do më thënë, si pas edhe bisedave, unë dyshova pëthuj se 95% që është ajo, a kupton? Unë të falenderoj nga zemra Ada për këtë informacion që na dhe e uroj, Leonora, që këj informacion të jeti vërtet dhe të bëhet fjalë për Luljeta Ballën. Unë falenderoj shumë dhe shpresoj të jetë kështu si unë... sot zonja. O, Deta? Po, Ada. Unë do thoja që ju të bëni një thirrje të kjo zona, për disa njerëz që mund të njohin dhe të foto, ata të jam informacion më të sakt, sepse ata jetojnë atje të kjo zona, unë jam larg. E qartë. Edhe për të marrë informacionet akoma më të sakta. Pa gjurë më ndiqet, nga gjithë shqiptarët që jetojnë në Itali dhe unë ju bëj thirrje në këto momente, i bashkojmë thirrjes të vajzës, por edhe ju që e thatë në këto momente në emisioni pa gjumë që të bëjmë thirrje emigrantëve, nëse e njojnë Luljeta Ballën, ku dyshohet se jeton në provincën, edhe njërë ma theksojmë në provincës, Ada? Fermo. Nëse e njojnë, janë të lutur të lidhen me njëherë me emisioni pa gjumë, pasi kjo 28 vjeçare nga Korça, Luljeta Balla rezulton e humbur për familjarët e saj që prej vitit 2000. Po, Leonora, më trego.
Doja t'i thoja zonjës, në qofë se mund të kishim një, edhe një lidhje telefonike bashkë, ta pyes një ndonjë një diçka më me ullësi, më vonë. Pa tjetër. Se tani nga emocionet kam ngjecur edhe unë. Dhe ju mirë kuptoj. Por në qofë se dëshiron zonja. E qartë, Ada, me lejen tuaj, mund t'a kalojmë numrin tuaj vajzës, Leonorës, ku dhe pas kuintave të flisni? Pasi është informacioni i parë që ajo po merr për nënën e saj pas 20 viteve. Dhe besoj e mirë kuptoni. Po. Të falenderoj, Ada. Të falenderoj nga zemra që të pata në këtë lidhje. Faleminderit. Leonora, patjetër, pas kuintave do ta kalojmë njëherë numrin e Adës për të folur gjëra gjatë bashk. Unuroj dhe shpresoj që të jetë nëna juaj. Në fakt historia juaj Leonora është e ngjashme me një histori që u prezantova të premten e kaluar, ku një vajzë me emrin Matilda kërkonte nënën e saj Bukurie Dervishi, e cila rezultonte humbur që prej vitit 1994. Është e njëjta histori. Edhe ajo ishte larguar, kishte lënë fëmijët në Shqipëri, dyshohej se jeton në Itali dhe janë të shumta këto raste dhe sinqerisht ndihemi keq kur çdo ditë më shumë në ambientet e Report TV vin familjar dhe denoncojnë personat e tyre të humbur dhe pjesa më e madhe janë femra, gra shqiptare që rezultojnë të humbra dhe vitet më të vështira janë ato 1993 deri në 1999 dhe 2000-shin, ku ka një numër të lartë të femrave shqiptare të cilat rezultojnë të humbur dhe pjesa më e madhe dyshohet se janë trafikuar. Por gjithsesi Leonora, nëse nëna juaj është shëndoshë mirë, ndodhet në Itali. Po, dhe informacioni që da zonja flitet për një vit e pak. Po? I bëjmë thirrje të gjithë njerëzve që ndodhe në zonë, që përmendi zonja më parë, në qofë se dikush ka parë diçka i ka ndonjë lloj informacioni, të telefonoj, shpresoj shumë se do kemi. Edhe unë shpresoj. Më ngjall shpresa më shumë, nuk e di. Dhe të mirë kuptoj. Nga telefonata dhe. Me zi presim diçka kështu një rejze drite, kur i thonë, me zi po presim për këtë një historinë. Për shkak të kësaj... Kemi 20 vite. Për shkak të kësaj pandemie, unë nuk ju kam fizikisht në këtë studio, por shumë shpejt do udhëtosh dhe ti drejt Tiranës për të qenë pjesë e studios e emisionit Pa Gjurmë. Po tjetër. Po tjetër. E dashu Leonora, do mbetemi bashkë në kontakt. Unë të premtoj që gjitha informacionet që mbërrin për nënën tuaj, janë dhe disa informacionet të tjera që për shkak të dëshmitarve që nuk duan të jenë në një lidhje direkte, do t'i komunikojmë pas kuintave, bëhet po fjalë po në shtetin italian ku dyshohet se nëna juaj jeton në Itali. Do i verifikojmë me shpresën që të arrim në gjurmë të saj. Faleminderit shumë, zonja Zeta. Të falenderoj. Të falenderoj jashtë mase. Të falenderoj. Dhe të gjitha ta që kanë dhenë informacion, i falenderoj shumë nga zemra. Të falenderoj, Leonora, dhe do mbetemi në kontakt. Pa tjetër. Dhe në këto momente, dashumish, do të vazhdojmë me një tjetër femër të humbur, e kam fjalën për Majlinda Buçpapaj, një 41 vjeçare nga Tropoja, e cila figuron e zhdukur për familjarët e saj, që prej datës 4 qershor të vitit 1997 dhe janë plot 23 vite që familjarët nuk kanë asnjë informacion. Në ndjekim material që kemi përgatitur për Majlinda Buçpapaj dhe rikthehemi në studio. Që prej 12 qershorit të vitit 1997, Majlinda Buçpapaj nga Tropoja rezulton e zhdukur. Ishte viti të mërshëm i 97-ës, kur Majlinda vetëm 17 vjeç ato kohë, mori vendimin e vështirë të largohej përfundimisht nga shtëpia. Rrugëtimi dramatik nisi kur nëna e saj, Zade Buçpapaj, u nda nga jeta në moshën 36 vjeçare, për shkak të një aksidenti të rënd me makinë. Fatkeqësi kjo e cila u përitua keq nga familjarët, e më tepër nga Majlinda, e cila rezultonte 15 vjeç aso kohë dhe e kuptonte situatën më mirë se motra dhe vëllezërit e saj më të vegjël, por pa kaluar ende 2 vite, siç e kërkonte zakoni, në moshën ende të vogël familjarët e martojnë të mitrën me një person po nga qyteti i Tropojës. E pikërisht kur gjithçka duket se po i kthehej normalitetit, çifti divorcohet vetëm 6 muaj pas martese, për shkak të dhunës së ushtruar nga bashkëshorti. E vetmja derë ku Majlinda mund të trokiste atë kohë, ishte ajo e familjes, por as rikthimi në të nuk u mirëprit nga vëllezërit e saj, të cilët
pa ashtu nisën ta dhunonin. Nga i gjithë ky presion që po ushtrohej ndaj Majlindës, babai e dërgoi vajzën tek daja i saj, por as atje nuk e gjeti qetësinë, pasi jo vetëm dhun, por edhe arma u drejtua karshi adoleshentes. E kështu, ende e papërgjeshme për veprimet e saj, e tmerruar me gjithë këtë qëndrim të ashpër ndaj saj, Majlinda provoi disa herë të largohej, derisa babai nuk e pranoi më në shtëpi. Ajo qëndroi te xhaxha i saj deri në datën 12 qershor të vitit 1997, datë kjo e cila shkëputi çdo lloj kontakti me familjarët, duke lënë vetëm një komunikim me motrën e saj më të vogël, të cilës ishte shprehur se një ditë do të kthehej sërish pas për ta marrë edhe atë. Premtimin e saj motra e vogël, Pranvera Buçpapaj, e kujton çdo ditë. Ndaj sot, ajo ndihmë kërkon në emisionin Pa Gjurmë, me dashurinë e fortë që ka një motër për motrën, që një ditë të mos ndahen më. Dhe është pikrisht Pranvera Buçpapaj, motra e Majlinda Buçpapaj, e cila ka bërë denoncimin në redaksinë e emisionit Pa Gjurmë dhe do të mësoj të vërtetën se çfarë ka ndodhur me fatin e motrës së saj, sepse kanë kaluar plot 23 vite dhe ata nuk kanë asnjë informacion. Do të lidhem këto momente me Pranvera Buçpapaj, e cila jeton me familjen e saj në Belgjikë dhe e përshëndes. Pranvera, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje. Jemi së bashku në këtë lidhje Skype. Me shpresën që mund të marrim informacione për motrën tuaj Majlinda Buçpapaj, e cila ka qenë vetëm 18 vjeç, kur humbi çdo lloj kontakti me ju. Më fal, nuk ngjesh fort mirë. Do kujdeset shumë pak i vjen zoni. Do kujdeset regjia që zëri të vijë plot dhe ju të më dëgjoni. Ne jemi të dyja së bashku në këtë lidhje, dashur, me shpresën që mund të marrim informacione për motrën tuaj. Po e prezantojmë sërish historinë e Majlinda Buçpapaj, e cila figuron e humbur plot 23 vite. Pranvera, më dëgjon? Nuk të ndëgjoj mirë. Ndërkohë që regjia të kujdeset për këtë lidhje, japim pasaportën e Majlinda Buçpapaj, çdo sekond, çdo minutë në Pa Gjurmë ta shfrytëzojmë. Me shpresën që mund të bjerë telefoni dhe mund vinjë informacioni i vlefshëm për këto pasaporta që ne prezantojmë. Majlinda Buçpapaj, dashurmiq, është 41 vjeç, vendlindja Tropoj, ajo u largua nga shtëpia në 12 qershor të vitit 1997 dhe drejtimi është i paditur dhe kanë kaluar plot 23 vite dhe familjarët nuk kanë asnjë informacion për Majlinda Buçpapaj. Ka qenë vetëm 18 vjeç në atë kohë Majlinda, në fakt sapo ishte divorcuar nga bashorti i saj dhe familjarët nuk e pranuan në shtëpi Majlinda Buçpapaj në momentin që ajo vendosi që për shkak të dhunës të largohej nga bashkëshorti. Kohët e fundit ajo qëndroi te xhaxha i saj dhe më pas largohet dhe konkretisht në 12 qershor të vitit 1997 dhe nuk dihet se çfarë mund të ketë ndodhur me fatin e Majlinda Buçpapaj. E përshëndes edhe një herë Pranverën. Pranvera, përshëndetje. Përshëndetje Odeta. Tani më dëgjon besoj. Po tani ju dëgjoj pak më mirë. Ne po japim edhe një herë pasaportën dhe historinë e motrës tuaj me shpresën që mund të marrim informacione të vlefshme që mund të mësojmë vendin se ku mund të ndodhet ajo ose çfarë ka ndodhur me fatin e motrës tuaj në këto 23 vite. Por ju si familjar gjithnjë keni dyshuar që motra juaj mund të jetë trafikuar dhe mund të ketë kaluar në shtetin italian. Pasi babai juaj kur motra u largua disa muaj më parë, pra se të largohej përfundimisht, është arrestuar nga policia në qytetin e Shkodrës. Ndërkohë, u mësua kush ishin personat që shoqëronin motrën? Jo, edhe babin e kam pyet, edhe nuk i kujtohet të fare babit, nga që atëherë akon edhe shumë kesh babi me shnetin, nuk i kujtohet të fare. Ju dyshoni se ajo u trafikua drejt Italisë, thjesht fakti se në ato vite kanë qenë vite të vështira për femra shqiptare të cilat gënjeheshin, mashtroheshin dhe trafikoheshin drejt Italisë, drejt këtij shteti fqinj. Pra, duke u nisur nga historitë shumta që dëgjonit në zonën tuaj, ju dyshoni se edhe motra juaj mund të jetë trafikuar në Itali? Ato dyshojmë edhe na. Apo keni marrë një informacion? Përveshën se ajo konë rëthona sa dytëru t'ikin, për po? Rëthonave familjes, se si ka ardhë jeta, tjetë kanë përfitu nga rosti soj, nga fatkeqësia soj, dhe mund të kemë trafikun. Nuk e di, nuk jam fort të dini. E kuptoj, ju thjesht e dyshoni, jo se keni një informacion. Të mirë kuptoj, je në shtëpi, janë dhe fëmijët aty, të mirë kuptoj për këtë pjesë, gjithës i ri e qetë, mundohet të sistemohesh. Atëre,
E dashur pranvera, ju thjesht e dyshoni, jo se mbërriti në një informacion në familjen tuaj, në informacion ku mund ta kishte parë. Jo, edhe thjesht kem dyshime se nuk se kemi vërtet një informacion për këtë gjë, ja. Ajo fliste shumë me ju, ndoshta edhe sekretet i ndante me ju. Ju ka treguar diçka përpara se të largohej? Vetëm ka thonë momentin atë natë se ka pas me ikë, pavarësisht se nuk më ka kallzu se do ikin atë natë, vetëm më ka thonë se motër unë du mu largu, nuk muj më me nej, qështu, po. Nuk muj më jetu më në këtë rëthon, këtë tanë po më thynë, tanë po më shajnë, po asë kush nuk po më kuptën, unë jam nuk atë ike. Ka që më ka thonë, po nuk më ka thonë se ku. Edhe në atë moment i kam thonë, mirë, nga që isha shumë e lidhë me motrën, i kam thonë, mërë më vete. Vetëm më ka thonë, une nuk e di se ka shkaj, nuk e di se është më vjen jeta, mami e vesh ta fjallën se kam më këthyje për ty. Por që nuk është këthyër, kanë galuar 23 vite dhe nuk dijet se çfarë mund këtë ndodhur me fatin e motrës tuaj. Po ashtu i ka thonë, dita edhe një personi, po, këtë familjes, po. Ma, i ka thonë që momentin që motra ime të martohet, unë veç me motrën time kam për të lidhë. Në asë kënë tjetër, nuk e di tash... Sepse në momentin që motra juaj është larguar... Në momentin që motra juaj është larguar, nuk ka pasur kontakte të mira me babain. Jo, jo, jo. Asë me njerëkën e saj. Jo, jo, asë një person të familjes nuk ka pasur kontakt më. Dhe shprehur tek një pjesëtar i familjes që kontaktet e mbante vetëm me ju, gjë e cila nuk ka ndodhur. Nuk ka ndodhur, pra nuk e di se i kanë ardhur jetë, nuk e di se i ka rrethona të jetës, por këta ka, a nuk e din ajo se unë jam e martuar me mamën. Që jeni martuar, jeni bërë nën, e keni bërë teze? Ajo është bërë teze, edhe nuk e di edhe unë a jam bërë teze ajo. Do në ta uroj me zemër që ti është bërë teze që Majlinda Buçpapaj të ndodhë diku me shpresën që edhe ajo vetë mund të ndjekë emisionin Pa Gjurëm dhe të reagoj të lidhet me redaksin ton si që ka ndodhur dhe me historit të tjera ku për ironi të fatit vetë të humbrit kanë parë vetën e tyre në ekran në kanalin ton YouTube që kërkoshin nga familjarët dhe janë lidhur me njerë me emisionin Pa Gjurëm. Do ishte mrekulli nëse do ndodhë e bërtet kështu edhe me historin e familjes tuaj. Ndërkohë që kam britur një informacion pranvera për motrën tuaj, regjia do mundimoj me një lidhje telefonike të dëshmitarit i cili pretendon se e ka takuar Majlinda Buçpapaj motrën tuaj në shtetin italian. Ne do ta dëgjojmë së bashku këtë dëshmi. Pra, ti dëshmon Audita. Nuk më dëgjon. Kemi probleme me audion. Kena problem, vjen zoni pak i ulët. Do kujdeset regjia që të më dëgjosh qartë, por jemi në këtë lidhje. Po, jemi në lidhje Skype dhe mirë kuptohet, edhe për shkak të internetit. Por gjithsesi regjia e ka bërë gati këtë lidhje telefonike të një personi i cili dyshon se e ka takuar motrën tuaj në Itali. Unë e përshëndes në këto momente, përshëndetje. Të falenderoj që të kam në këtë lidhje telefonike dhe do na japësh një informacion për Majlinda Buçpapaj. Regjia të mundohet me audio në studio. Edhe njerë të lutem se edhe unë kam të vështirë të dëgjoj. Atere mundohoni që receptori mos ta mbani shumë afër, që të dëgjoj qartë. Atere më tregoni, në çfarë vendi e keni takuar një zonjë që dyshohet se mund të jetë Majlinda Buçpapaj që ne kërkojmë në këtë studio? Atëre, regjia të më ndihmoj ta rimarri dhe njëherë zonjën në telefon, është e pamundur, nuk e dëgjoj komunikimin me këtë dëshmitare e cila pretendon se e ka takuar Majlinda Buçpapaj në e kam bilese edhe komunikimi në Napoli, flitet komunikimi që ka pasur pikërisht kjo zonjë me redaksin e emisionit Pa Gjurëm. Po ju shkruaj për Majlinda Buçpapaj dhe këtë po e bëj për pranverën, se të është nusja e kushuriri tim, që nga familjar, nuk e dija, pranvera. E kam pranverën, dërko pranverën mos ma ishni, lutem, nga lidhja, sepse këtë informacion që... Pranvera, më dëgjon?
Po, po, të dëgjoj. Atëri na ka shkruar të paktën një nusja e kushurit tuaj, na ka dhënë një informacion për Majlindën. Po, po, Dita. Unë jetoj në Itali që prej vitit 1997. Ti do ta pyesësh kush është, pasi është nusja e kushurit tuaj dhe ajo ka marrë informacione se Majlinda deri në vitin 2000 mund të ketë jetuar në Napoli. Është e gjatë një jetë 10, flokët e zeza, kaçurele. Jam në ndihmë sepse unë komunikoj shumë me këtë personin që nuk dua ta bëj publik, asunë. Jo, publike nuk do ta bëj emri, por në një lidhje shumë me ta, në një lidhje telefonike unë do ta kem. Në një lidhje telefonike do ta kem pikërisht zonjë e cila jep një informacion për motrën tuaj dhe flitet për rreth viteve 2000 në Napoli të Italisë. Ndërkohë që e kam zonjën, do ta përshëndes, përshëndetje edhe njëherë zonjë. Do bëhet gati kjo lidhje telefonike, kemi probleme realisht, do ta kem mirë kuptimin e teleshikuzve, por edhe mirë kuptimin tënd e dashur pranvera. Patjetër, normal. Nëse motra juaj është shëndoshe mirë dhe ndodhet në Napoli të Italisë, çfarë pengon të lidhet me ju si motër? Unë e vetëm një gjatë dhe ta du të thamë. Po. Vetëm pak kokën mrapa, të mendojnë pak të jam vetëme. Jam e vetëme vetëm ata. E qartë, ju fatkesisht keni humbur nënën nga kjo jetë, të dyja. Kemi humbur nënën edhe shumë mirë, për mua ajo është nëna e dytë. Mas nëns motra është. Unë veç e matohet presë, asë kënë tjetë nuk presë. Më kanë nëtë dhe shumë fatkesi një jetë tjera. Dhe kam humë vajzat, më kanë nëtë shumë probleme. Dhe më vjen keqë për ju pranvera dhe e urojmë dhe ludhemi të gjithë nëse vërtet motra juaj, Majlinda Buçpapa, ajo shëndoshe mirë, ndodhet në Napoli të Italisë të marri guximin dhe t'ju telefonoj. Pasi kanë kaluar plot 23 vite dhe ju nuk keni dëgjuar zërin, nuk keni asnjë informacion. Po, vetëm gjej të Majlindës. Lutem, përgjërohet motra me shpirt e me zemër. Kso, ma bën, lutem me mua. Mami, lidhë me mua në kundën tonë, mami, vetëm për hir. Mami, mami, ndërkohë e dashur pranvera e kam nusën e kushërinit tuaj në këtë lidhje telefonike, përshëndes dhe njëherë, përshëndetje zonjë. Përshëndetja. Nuk e dija që ishit pjesë e familjes Buçpapaj. Atëre. Jam kushërira e burit pranverës. E qartë, ju lutem, më tërgoni çfarë informacione keni marrë ju për pikërisht për Majlinda Buçpapaj që ne kërkojmë në këtë studio. Unë kam një shoqe time shumë të ngushtë. Po. Jeton në Itali që në 1997. Po. Dhe pikërisht edhe unë jetoj në Itali që në 1997. Dhe jam informuar që kur pranvera u drejtua përmbim tek mua. Këj person që nuk jap dot emrin e saj, sigurisht mund të marrin vetë dhe mund t'i them për pasi direkt si persona jo, por unë nuk e ndjej ta them emrin e saj deri sa jo mos më thoj. E qartë, nuk është e rëndësishme të përmendim emrat, na intereson informacioni, të kuptoj. Po? Është një person shumë i afërt i imi. Po? Dhe kur fola për këtë situatë, i tregova fotografitë që më çoi pranvera. Po? Ajo më tha, më kujtohet që në 97 u fliste për një Majlinda, Linda. Linda, e thërisni shkurt Linda, po? Po, edhe më sa, me sa shofun nga kjo fotografi, litet bra të vajzë që me ndojnë më të fatë. Sepse, ajo ka jetuar 3 vite atje në Napoli, edhe ka ikë në 2000 aty. Pra, nga vitin 1997 dhe në vitin 2000, dyshoje se Majlinda apo Linda, si që thërisni shkurt, ka jetuar në Napoli. Sinqerisht, ai nuk është dyshim, ajo ma tha 100% që ishte Majlinda. Urojmë, urojmë që t'jetë faktike. Urojmë që t'jetë lajmë i vërtet. Është një jetë vjetë shumë e gjatë, trup normal, plok të zeza, e pa o fotografin. Para që t'i tregoja unë fotografin, ajo më tha gjithat banat.
Por un mendoj që deri në atë vit që më ka thënë, jam e bindur se po flasim me një person shumë të afërtimin, që ajo ka qenë aty deri në 2000, ajo është e bindur që ka qenë në Napoli. Linda Tropojania. Të dhonat përkojnë. Emri Majlinda, që është nga Tropoja, viti kur u largua 1997, urojmë që të jetë lajmi vërtet, që të jetë Majlinda, por ndë një informacion që pas viti 2000, ku më këtë shkuar, apo nuk e një arritur do të zbuloni? Unë kam dëgjuar edhe diçka më tepër, që ka bërë sa vite në Spanjë, tani është e vërtet, apo Spanjë. Nuk është e vërtet, se nuk e di. Por më kanë thonë që është thyer sërish në Napoli. Tani nuk e di saktisht për cila qytet flitet. Pra dyshohet se në vitin 2000 nga Napoli ka udhëtuar drejt Spanjës, nuk e dim qyteti ku mund jetë vendosur, dhe është rikthyer sërish në Napoli. Po. Këto janë informacionet. Urojmë që të jetë Majlinda. Informacionet që di una dhe më tepër nuk di për momentin, sepse kjo shoqja ime ka pas një fatkeqësi me një smundje të babait vetë dhe nuk kam pas mundësi ta bezdis në këtë moment. Unë të falenderoj për informacionet që përcollen, ne do vetëm i bashkë në kontakt, pasi dhe ne do nisim tashmë kërkimet në Napoli, aty ku dyshohet se ka jetuar Majlinda me shpresën për të zbuluar në një gjurëm të saj. Rëndësishme është që atje të shëndoshë mirë dhe mos këndodhur asgjë e keqe me fatin e saj. Kjo është më rëndësishme. Gjëja më rëndësishme. Të falenderoj zonjë që të pata në këtë lidhje telefonike. Faleminderit juve. Të falenderoj. E dashur pranvera, ndërkohë që miku dhe pranvera edhe një regjia ju lutem ta kem pranvera në një lidhje Skype, pasi është një informacion shumë i rëndësishëm që vjen pas 23 vitesh për Majlinda Buçpapaj, të 41 vjeçare nga Tropoja, ku dyshohet se në momentin që u largua nga Shqipëria në vitin 1997, është vendosur në Napoli të Italisë, ku ka qëndruar 3 vite deri në vitin 2000 dhe më pas dyshohet se mund të ketë udhëtuar drejt Spanjës dhe është rikthyer sërish në Napoli. Regjia të më ndihmoi me fotot e Majlinda Buçpapaj, një vajzë shumë e bukur, e cila figuron e zhdukur për familjarët e saj plot 23 vite. Kjo është Majlinda Buçpapaj, dashumiq, ka qenë vetëm 18 vjeç kur është realizuar kjo foto. Tashmë ajo është 41 vjeç, normalisht imazhi mund të ketë ndryshuar, por unë ju bëj thirrje të gjithëve atyre shqiptarëve që jetojnë në Itali dhe kanë njohur Majlinda Buçpapaj apo Linda siç të rritej shkurt, nëse e njohin, kanë informacion, janë të lutur të lidhen më njëherë me emisionin Pa Gjurmë. Ne kemi dy numra në dispozicion, dy numra që ndodhen poshtë ekranit tuaj, por mund na shkruani edhe në faqen tonë Facebookut Pa Gjurmë Report TV. Pranvera, e dëgjuat informacionin, e kishtë dëgjuar edhe për para nga kushurira juaj që dyshohet se Majlinda mund të ndodhet në Napoli, por nëse ajo është vërtet Majlinda, kush është mesazhi që do i përcilje nga Pa Gjurmë? Unë Majlinda si them vetëm dy fjalë, ja them, lutem, si motër, të jetin shumë mirë sa kena vujt mas ikjes në anston, dhe të lutem shumë, Bënë e gjallë, mos bësh për askone, po të në bënë për mu. Për hirtë vorit në amstonë, në kalon të vogla, të edin shumë mirë motra e me. Të edin shumë mirë, ma e lisë sa kina vujt në masikjes në amstë. Të lutëm shumë, bënë e gjallë. Ki shumë njëra, sot po ka shumë njëra për mu lidhë me një një kjetërin. Ka shdime thonë, më ka shku dhe jeta shumë keshë edhe mu, jo vetëm ty. Po, nuk ka, asë një largësi nuk mund të në largojnë. Ka që i thëmë linsë, ta noj një e dorën zemër, nuk kem ka ja prishë jetën, asë kur një anë shpis nuk ja prishë jetën, asë nuk do me ndërhy një jetë saj, vesh ta dim sa është në shenje. Vesh du me anë i zonë një herë, e me vesh me përshtrëngu një herë si motës se mungon shumë shtrëngimi soj, ngjëtësia soj. Ka shdu më primë me lisë, asë si gjëtë jetë, asë nuk i nërhi njëtë asa. Unë uroj e dashur pranvera që këto fjalë të venë në veshin e Majlindës dhe të marri guximin dhe t'ju marri në telefon. E uroj me zemër të ndodhi kjo gjë. I lutëm në gjithë shqiptarve, kush e një Majlindë, në deta i lutëm shumë, ta ndojnë dorën zemër si për motër, o na nuk si të lëmrohen, kush e din vërtetën të lajmërohet të jo
Nanonim, le të lajmërohet vetëm ta tregojnë vërtetën. Edhe i bashkohem thirrjes tuaj, të dashumishin, se e njini Majlinda Buçpapaj, të 41 vjeçare nga Tropoja, jeni të lutur të lideni me njerë me emisioni Pa Gjurëm. Ne kemi dy numra, Majlinda Pranvera, në dispozicion, numër fix dhe numër celular, numra që qëndron 24 orë hapur, ndaj mos hezitoni, por lidhuni me redaksin e emisionit Pa Gjurëm. Të falenderoj Pranvera që të pata në këtë lidhje Skype, do mbetemi bashkë në kontakt me shpresën që të marim lajme të mira për motrën tuaj. Shumë faleminderit Odeta, shumë faleminderit për gjithë juve dhe stafit. Shumë faleminderit për punën që bëni me gjithë shqiptarëve që i kanë jashtë hune. Zoti ju rujt. Të falenderoj, të falenderoj e dashur. Gjithë njetrës të këtu. Dhe ka ardhur momenti dashumish ndjekim këshillat e biznesit, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të dashumish dhe do të sillim një histori nga mirë dita. Do të jemi në kërkim të Vladimir John Markaj, një 43 vjeçar i cili figuron i humbur për familjarët që prej 17 nëntorit të vitit 2008 ka ngaluar plot 12 vite dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e 43 vjeçarit Vladimir John Markaj. Por fillimisht do ndjekim një material që kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio pasi ka motrën dhe vllajën e të humbrit. Do iki larg, e vetëm kur të bëhem dikushi do të ktheheme dhe të bëhem i gjallë. Vladimir John Markaj nga Oroshi i Mirëditës rezulton i humbur. Ai u zhduk në mënyrë të mistershme nga vendi i lindjes. Vladimiri ishte emigranti që kishte kaluar kufirin që herët pas viteve 90 drejt Greqisë. Atje pati punuar në Athinë ndërsa kishte edhe të afërm të tij. Kishte afro 3 muaj që ishte kthyer nga Greqia pasi ishte kapur nga policia. Ai qëndronte në familjen e tij, të cilët ishin transferuar në Durrës, ndërsa ende nuk kishte gjetur një punë. Vëllai Vladimiri, i cili gjithashtu jetonte në Durrës, po mundohej ta punësonte në port. Por, duke i se miri, si që quanin shkurt familja, ishte pesimist për t'jetuar në Shqipëri. Mendja e tij ishte të emigronte sërish. Familja John Markaj ka një histori të trisht familjare. Si Alfredi, një nga djemt, ka humbur jetën në aksident në vitin 1996. Ndoja është djali tjetër i cili gjithashtu humbi jetën gjatë luftës në Kosovë në vitin 1999, ndërsa u shpall dëshmor. Gjovalini dhe Tonini janë dy vëllezrit bashkë me motër Marien, të cilët përveç ndarjes nga jeta të dy vëllezërve, janë në kërkim të një tjetër vëllai të humbur Vladimirit. I fundit që foli me të ishte vëllai Gjovalini, pasi Vladimiri kishte qëndruar në Durrës atë ditë dhe më pas ishte larguar. Askush nuk i kuptoi destinacionet. Lëvizjet e tij familjare i mësuan nga persona të tjerë që e takuan gjatë rrugës. Pasi doli nga shtëpia në Durrës, Miri kishte qëndruar në Mamurras tek një afërm i tij. Të nesërmen i kishte kërkuar se duhet ta çonte në Orosh, në shtëpitë e vjetra të familjes. Vladimiri ka mburitur në Orosh, aty ku dhe humbi gjurmët. Ka patur kontakte me njerëz të tjerë bashkëfshatar, derisa ka blerë edhe një paketë cigare. Në Orosh, ai ka mburitur në mbrëmje. Të nesërmen në mëngjes, më datë 17 nëntor 2008, kur Vladimiri u pa për herë të fundit nga një fëmijë e tij, ishte në varrezat e Oroshit, pranë varrit të vëllait. Kur tre vëllezërit ishin gjallë, kishin një marrëdhënie të ngushtë mes tyre. Por kur Alfredi dhe Ndoja u ndan nga jeta, sot i humbur është edhe Vladimiri. Ai u zhduk pikërisht nga Oroshi, pasi që nga ai moment nuk u mësua asgjë për fatin e tij. Familjarët gjetën sende në shtëpitë e vjetra, nga ku mësuan se Vladimiri kishte fjetur atë natë aty dhe kishte tymosur cigaren e fundit në banesë. Me zhdukjen e tij atë ditë, edhe telefoni nuk u hap më. Kjo është historia e Vladimir John Markaj. Me mua në studio, Gjovalin John Markaj, vllai të humbrit, përshëndetje dhe mirëserdhe. Përshëndetje, mirësogje. Marie Balozi, motra, përshëndetje dhe mirëserdhe. Mirësogje. Do të flasim të pasdite për historinë e vllait tuaj i cili figuron i humbur prej vitit 2008. Dhe nisim pikërisht me datën 17 nëntor të vitit 2008, ditë që u largua dhe nuk u kthye më. Dhe nisim ju, Gjovalin, çfarë ka ndodhur atë ditë? Që të thëmë, ndo që... Ai... E kishte, shkonde shpesh në Orosh, për shumë. Në vetë lindjen e ti? Po, shkonde shpesh. Po, në Orosh. Në fshatin Orosh të mirë ditës. Po, në Bulqar, shkonde shpesh. Po? Kudi unë e kishte, si thonë, nuk është problemi sa e kishte lanë në imuna, ishte lodhë shumë matë, pëse ishte i ri, po, e kishte këtë shkonde. Ju prekosh kishit lëvizur nga i fshat? Po, ne... U vendosët në qytetin e Durrës, jetonit në Durrës, po? Në Durrës, po. Ai, pat punu, jashtë, shkonte në Greqi, vinte, pili këtë herën e funit, si këtë thënë, unë e pyta, tha, ka marrë vetë.
Po mirë, thash, është i qirë, thash, inshallah. Me kap një punë, thash, punën, beqari ishte, si thonë, puna me martue, me bën diçka, si thonë, se kisha... 31 vjetë, shka qënë, po? Atëherë, po. A nuk... Sa e nuk folte, nuk ishte njëri si me folte shumë, shumë, ishte shumë, si thonë, po ta qymë misterios. Ruante sekrete? Po, ruante sekrete, shumë. Gjithë të cilë nuk i komunikonte me familjarë? Jo, me ne, jo, njërë, me ne të më lejtë, si ka thënë e se... Dërsa, më ato vlezit tjerë ka qenë shumë i lidhun, më ato me Fredin edhe me Nojen, Nojen. Ashi... Ju fatkesisht, nga kjo jetë keni humbur... Po, edhe... Ashtë i nokta ju duke të vetja, për shumë, si vetëm, a ku di gjonë, vite, rrite, kjo unë, kjo Maria, a kuptonë kisha dhe babet, se kam gjallë babet, në anam ka vdek. Edhe, ka pas shpinë e vetë, i kënë pas bon shpinë, si e thonë, të më nukë për i nanës e babes. Po? Po, jo, me shumë, ishte shumë, shkom shumë skeptik për Shqipëri, nuk jetoto dhe nuk është to... Pra, dëshëronde të largohej nga Shqipëria? Po, gjithmonë, pa letra në Greqi, shkoshin e vishin e si atëhere. Si zdo Shqiptari, si li... Si zdo Shqiptari, po. Po? Unë me thëmë vërtetën, isha i predispozuar, flanë që të marrë i t'kapi një punë, që thonë se kishte i trupet gjitha, që thonë edhe të martohet. Po, jetë në prindan se pri babes, si ka thane se... Se unë isha, unë kam qënda me kohë, me vite, si këtonë, mas jam vartu i vlaj tjetër, se kam tiran, nërmane që ishë nëllë ku do, më datë familja, si këtonë, edhe... Vladimir ishte djali vogli familjes? Po, kë kështë njërë më i vogli të shikë. Më i vogli. Më i meshtë të ishte si mas... Po, si pas rëndinë. Ishte ai që ka vdekë në Greqi... Por fatë nësishtë... Noj ka qënë më i vogli. Noj, ai që ka vdekë... Ju keni humbur dy vlezër nga kjo jetë. Dy, po. Një në Greqi dhe një në luftën e Kosovës. Kura, kur ishte kriza kosovare? 99, jo se ka qënë luftë Kosovës, jo. Pa filluar lufta? Jo, 99, ka qënë ushtarë. Ushtarë në këfurte specialet e qartë. I shumën atje në tropoj, në thonë, shish nodhin ku dosë. Ndërkohë që Vladimiri ka qënë i lidhur me... Po me të dy matë të dy lezit ka qënë shumë ma i lidhur. Se s'ka pasur dhe shumë diferencë në moshë me njëri tjetëri. Jo, dhe ka qënë, që i thonë, 2-3 vjetë. Ashtë një dishka se ne kemi qënë, dhe me thonë, unë jam fëmija i parë, Gjëvalini, Tonini, vlej të tre. Të shtim, mas 10 vjetë, ka lindë këj Fredi. A kuptojnë dhe kemi pas shumë diferencë në mes... Edhe ato kanë qenë shumë të lidhë, pra na i... Jo se s'ka qenë dhe ne... Tre fëmijët e fundit kanë qenë të lidhë me njëri tjetër, se s'ka pasu shumë diferencë, dërsa... Po, ne ishim matrit, ne ishim martu, si me thane, gjithë. Si thonë, ato ishin dvejgjel, që 30, po... Kështu që aji ishte tipë shumë i mëllët. Që nuk fliste. Nuk fliste. Edhe po ta pyqe për një gjanë, nuk... Duk është se e të regote realitetin, a ke për asysh, nuk diskutonte. Ishte shumë i mëllën vetë vete. Ashtë edhe mrapa, mas që... Kur bjen halë i rënjeri ju të menu, a i ka qenë shumë mërzit. A i përjetoj humbje? I ka përjetu se... Edhe normalisht dhe ju i keni përjetuar. Ne i kemi përjetu, po si shduket, të ashtu i se gjonat vinë mrapa, se njeri ju asiher nuk e din për momentin. E qartë. Duke qenë ne, se ne na u duke të si imi mërzit, normal që kemi qenë mërzit, po a i ka përjetu nga mrena, se këto që janë shumë të mbyllë, e përjetojnë nga mrena. Edhe a i rinë të si ma shumë i veshumë. Si thonë, hikte në Laçke Dajat, hikte në Orosh, rrinte vetëm, vetëm atje në Orosh, se s'kim pas asë njësë një jeton të atje, vetëm kë shpijet e vjetra. Vetëm kullët. A, kë preshur vetëm. Shpijet e vjetra. Në më thënë edhe, kur ka hik nga mamurës si aj. Nga mamurës? Ka qënë mamurës ke do kushrit tonë, kemi dhe Dajat atjena, edhe ka hik, dhe më thënë... Për në Orosh. Për në Orosh. Për para ka qenë Durrës, para 2-3 ditësh, dhe me thënë. Unë atë me 23, unë kam martu gocën. Edhe më thotë mu, thotë, ha Marje, thotë, ke bon, që ke bon për dasme në këshu? I thashë, kam zënë lokalin e gjitha. Mirë, tha do vi.
A ke parashur. E ka hikaj, se na ashtu hiktaj. Nuk ishte se ishte hera e parë që... Që hikte. Që hikte humte, po hikte në Mamurras, në Laqë, në Tiranë, në Rosh... Dhe rikthehej sërish në familje. Po, e qartë. Po. Dhe nuk u shkoi në mendje që kjo do ishte hera e fundit që ai do largohej. Vetëm kjo puna ka rshkit punën ne, sepse duke qenë ai në lëvizje, dhe ne na ka hum fia me ta. Nuk e kemi kap shumë shpejt. Atëre, humbja e dy vëllezërve ndikoi në shëndetin e tij? Shëndetin e tij mendor? Jo, jo, si. Do ta ndryshoi, mund ta ketë përjetuar, por nuk ndikoi. Jo, nuk kemi pasur shenjë, për shembull. Jo, nuk arritë të kuptonin, vetëm se ka qenë tip i mbyllur. I mbyllë dhe ajtë si shduket, të se na mendojmë të një mraba, aja është mbyllë vetë vete se ati po t'i thoshe i gjo shkurt, nuk të folte për shemull që i thu ku je, jam këtu në nuk t'jep të detaje ma shumë. E qartë. Kështu që tipi, edhe tipin e ka pas, po duke bo mua bet me njerëzit shumë, ka qenë mërzit, edhe duke i kuptu gjonat të që i madhur në mrapa, ka qenë shumë i mërzit. E kuptoj. Gjithë cila i nuk u hap të kjo që dhe për të kërkuar ndim për situatën që ndodhe. Ju të gjithë ndodhesh një situatë jo të mirë në atë kohë, se humbët vëllezrit gjithë familja, por ka qenë pikërisht Vladimiri ai që ishte më i lidhur, se ishin edhe bashkëmoshatar. Po, normale. Por më treguat që nga Durrësi, ai kishte qenë në Durrës fillimisht dhe nga Durrësi kishte udhëtuar për në Mamurras. Kishte fletur në Mamurras, kishte po, ka fletë mamurës. Ka fletë atë natë mamurës. Familjarët e ti. Po, nesit, ja që u matë... Po, qëfar kishte komunikuar atë natë me familjarët? Ata kanë nërë, vinë që i kini njërës tonë. Po. Kanë një të ta kanë lysha. Ka më lysha mire. A, ka luajtur shah, po? Po, edhe kanë lysha ma djalin, ma djonin, me djalin e aty në familjens. E kanë një të, do thonë, deri, se ka qenë dita me shkurt. I ka thonë, o gjënë mund do të më qesh në rështi, se i ka thënë urtin në rrinë. Këtë papritur. Pa, kupton, në rritë. Këtë papritur, i ka në kuartë atë qënë në... I ka thënë, në për në rritë vëqët ditë, në këne pas kohë sa dukë, se me shku në atën tash. Thënë, ajtë u më shuti, ja, atë marë telefon filanin, i marë kastratin. Një shofer të zonës? Jo, një roptorin, prapë. E, po. I ka thënë, jo, se që ka thënë që jonë. Sa largë ishte fshati Orosh me Mamurras si në shpiku? Ishte largë, pra po e habitshme, kongulja e ti që të udhëtonte atë mbrëmje për në Orosh. Atëherë ka qenë rruga vjetër, nuk ka qenë bërë autostrada. E qartë. E ka marrë, e ka qu me maqinë vetë, deri në gjeologji, thejmë në. Po. Me po e rrugë e kishë, atë i ka thënë mos hyma në alë do t'i gjënë, dhe këthe, ka këthe, e ka shku në kamë. Dhe sa larkë kishte banesën, shpinë e vjetër, nga momenti vëndikojla? Nga rruga një 6 km. 6 km, afër ka qënë? Po, afër, ka shku në kam, i ri ka qënë, ka shku në kam. Po, qëfar kishte komunikuar atë ditë në kushurin të ti? Nuk të regojë, thash pra, nuk ka qënë tip si u hapte me kanaj. Thjeshtë, kanë bo më bedë, më bedë të ri, kanë qënë moshatarë, ma të gjolin. Kanë bashku mirë gjithë morë. Ka shë. Nuk ka punë se ai ka shku prap, ka shku në Rosh, ka jo, ka mbritur, ka fshatari, ka shku, ka fshatari. Në Rosh, tek banesa, te banesa tuaj të vjetra në shkollë. Ka shku, ka marrë të duhan një herë. Ka bler cigare, po. Ai ka po pini duhan veçant, Kent. Po. Edhe ka pyet atë qurin, i ka thënë, a ke duhan Kent? I ka thënë, jo. E ka pyet jati, i thënë, kam slims, po mirë, kam marrë një paketë slims. Po, e qartë, ka bler duhan, po. E ka pyet jati, i ka thënë, kush qe? Ka dhe thënë që e filani, djali filanit. Thire mërë thënë, s'ka njëri kë shpia, thire të nesone këtu. I ka thënë, e ka dali, i ka thirë, o mirë, se mirë e njëfshin, gjithë shumë. Shkurt, po? I ka thënë, hajë se të kërko babi, jo, nuk kem të ardhe, ka thënë. Se këshor, ka shku, ka fletat nasë, kemi shku në mrapa, si... Pra, kishte fletur në banesën... Po, kina gjithë duhanin, kuptarne, ujnë si ka pije, zjarën që e ka nëzë. Ka rinë katë parë. Pra atë natë ka fletur në banesën e ti? Po, ka fletë. Nesin e kanë pa dhe fshatarë tonë. Të nesme që i bje 17 nëntori, dita e fundit. Po, se kishna përvjetorin e ati vlajtë, se vlajonë që i vdish në Greqi, vdish me gjithë një qundë një fshatarë tonë aty. E qartë. Aksidentalisht. Edhe ne, gjithë e këto ceremonit, një vjetorit i bashkë në bashkë. E qartë. I bashkë në bashkë ma ta, e ka pyta jo, e ama ti djalit. I edhe në paskartë i mirë, po, ka thënë. Po, atë tjertë kur vinë, nuk e di, për nga thënë. Pra, ishte nisu në Orosh, pikërishë si ishte përvjetori vlajtë. Po. Po. Edhe... A po, ditë, ma nuk a po. Po, kishte qëndruar në atë drekën që organ... Jo, nuk... S'kimi shku në. Ju nuk keni shkuar, a i ka shkuar vetëm në Vareza. Po. Vareza, po, mësë, i ka shku,
nuk kemi asnjë informacioni se nga... Jo, çfarë ka komunikuar familia tjetër, e cila dhe ajo kishte humbur djalin e familjes... Nuk ka që ka pyet ajo e amat i djalit që i ka vdek, e ka pyet, o mirë, ka thënë, ha, po ti, a pas ka arti, po... Ishin takuar... Po, rasisht, më rrug, e ka pa aprit... Në rrugën e fshatit... Po, më rrug, po, e ka thënë, a pas ka arti, po... Po, atë tjertë, kur të vinë, nuk e di, ka thënë... E qa? Dhe ka që në përqin shkurta, i si thërë... E, ajo ka shku në punë vetë, e gruja ka në punë vetë, ky në punë vetë... Dhe nuk dim gjama, nëse, nuk kini asile kontakt, asile mundësie, se me në thënë diku se e pa filan dhe, ose e pa filan dhe. Pra, personi fundi që ka parë, ka qënë pikërisht kjo zonjë. Kjo. Kjo zonjë. Ashtë kushin e jona, jo? Si, kushurira juaj, po. Ndërkohë ka shkuar në Vareza, ju e keni verifikuar që atë ditë në mëngjes, pra mëngjesin e 7 nëntorit. Të shi se nuk kemi të sakët, se ka shkuar në Vareza, apo nuk ka shku, për shumë. Thjesht ai mund të ketë shku, se ai mund të ketë shku edhe kur ka ardha, mund të ketë kuptuar se qëllimi që ka udhëtuar drejt fshatit ka qenë pikërisht për vjetori i vllajt. Po të lë të dyshosh se mund të ketë shkuar atë mëngjes të Vareza. Ai mund të ketë shku. Nuk bëhet fjalë që mund të ketë shku, por ne nuk kemi ndonjë informacion se e ka pa dikush. Nuk keni informacion. Në një banor tjetër në fshat e kishte takuar atë mëngjes? Jo, vetëm ajo. Nuk e kishte, nuk kanë ikë gjithë. Kanë ikë gjithë. Kanë ikë gjithë, s'ka më. Atëherë tash nuk ka asnjë. Po pra, pak familje kanë qenë në atë kohë në atë fshat dhe... Ne që u bëm, si thonë, si u bëm merak, kur martoi Maria, motra martoi vajzën, edhe nuk erdi. Nuk erdi në dasëm. E, nda, për shumë, aty e prishnë normal se ajë vite, si ishte, që thonë, daja, na ishna të gjithë, une, Tonini, gjithë. Po, do të presë shkolega ime në këtë moment e Elda, që shpresojt mos në jep në informacion, po Elda, në fakt, do doja t'i pisha informacion për rastin që po prezentohet në studio, por na kanë ardhur të tjera informacione për Majlinda Buçpapajn. Me kërkesë të teleshikuesve, do doja ta nxirnim edhe një herë pasaportën televizive, sepse është një informacion i rëndësishëm. Po. Ku thuhet se është mbajtur peng për disa vite. Është mbajtur peng, po. Nga disa persona me një të shkruar kriminale, pjesë të cilëve është dhe një personazh i njohur për drejtësinë shqiptare me precedent penal. Nuk mund ta bëj publik emrin, por jemi duke investiguar. Kështu që doja edhe një herë sepse kërkohet pafundësisht të ritransmetohet një fotoja dhe pasaporta. Dakor, regjia të më ndihmoj me pasaportën, ju kërkoj ndjes, do t'ju marr disa minuta në dispozicion nga historia që kishim planifikuar për vllain tuaj, Majlinda Buçpapaj, dashumiq, është një 41 vjeçare nga Tropoja, e cila ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në 12 qershor të vitit 1997, ka kaluar plot 23 vite dhe nuk dihet asgjë për fatin e Majlinda Buçpapaj. Ndërkohë regjia leta heqë pasaportën dhe të vendosë foton. Ndoshta fotot janë më të qarta, në këtë pasaport nuk duket mirë fotoja e Majlinda Buçpapaj. Kam rritur një informacion shumë i rëndësishëm për Majlinda Buçpapaj, ku dyshohet se vajza është mbajtur peng për disa vite në shtetin italian, por nuk e dim çfarë mund të ketë ndodhur më pas me fatin e saj. Kjo është fotoja e vetme që ne disponojmë për Majlinda Buçpapaj, dashumish, një 41 vjeçare nga Tropoja, e cila u zhduk nga qyteti i saj i lindjes, ku ishte vetëm 18 vjeç, dhe ka kaluar plot 23 vite dhe nuk dihet se çfarë mund të ketë ndodhur me fatin e Majlinda Buçpapaj. Ne urojmë dhe shpresojmë që ajo t'jesë shëndoshe mirë, të ndodhe diku dhe ta lidhi me motrën e saj pranë Vera Buçpapa. Ju bëjtiri dashumish, nëse njini Majlinda Buçpapa, jeni të lutur, qofë dhe anonim të lidheni me emisionin Pa Gjurmë për të mësuar të vërtetën se çfarë ka ndodhur me fatin e kësaj 41 vjeçare nga Tropoja. Kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhe poshtë ekranit tuaj, por mund të shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Reports TV. Uroj dhe shpresoj që këto informacione që përvin për Majlinda Buçpapaj të jenë të vërteta dhe ne të zbulojmë të vërtetën se çfarë ka ndodhur me fatin e saj. Ndërkohë që regjia më ndihmon me pasaportën e Vladimir Gjon Markaj, 43 vjeçari nga Mirdita që kërkojmë këtë pasdite në studion e emisionit Pa Gjurmë. Ndërkohë, Vladimir Gjon Markaj, dashumiq, është 43 vjeç, vendlindja fshati Orosh Mirdit, ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në 17 nëntor të vitit 2008 dhe drejtimi është i paditur. Ka kaluar plot 12 vite dhe nuk dihet asgjë për fatin e këtij të riu, në atë kohë kur u largua ka qenë vetëm 31 vjeç, me mua në studio është vllai dhe motra që po marrën fein historinë e Vladimir Gjon Markaj. Ndërkohë jeni duke parë pasaportën, ju bëj thirrje dashumiq, nëse e njihni këtë 43 vjeçar nga Mirdita,
keni informacioni, jeni të lutur të lideni me njerë me emisioni pa gjurëm, pasi Vladimir Gjo Marka i rezulton plot 12 vite i humbur për familjarët dhe drejtimi është i paditur. Dhe vazhdoj bisedën Maria, pikrisht momentin zotit Gjovalin, që ishte dasma. Maria marton të vajzën dhe ai nuk u paraqit në dasëm. Gjithë të cilë Maria u kështë të që do vinte edhe ju kështë pyetu për dasmën. Po, si, në kështë pyetu dhe do vinte. Normal që do vinte. Atere ai me arndasëm nuk edhi, telefoni dilte i fikur, njërës as një e lamë si këshon, duke me ndu sa ai hajtë që nuk e nga që s'mun ka arndasëm, edhe tani nuk po del kona, e kuptove, dhe me thënë, kjo na u mush menjën e, dhe si kur... Pra nuk e rrë në danë, dhe kishte turp më pasë, dhe të vinte të takonte. Edhe ne e nëndlefësum të punë, që ti bishim mrapa shumë ma shpet. Se nuk e mendua, jemi, nuk e mendua që ai mund të zhdukej dhe të humbiste. Këte jemi bëllë me rakë, me thënë drejtën, unë këte kam shumë me rakë, se nuk e rrë mrapa shumë shpet. Se po ti bishim, jo me telefon, jo me... Do shta mund të kështë tabulat, telefonik, jo me gjanat, edhe mund të nxjershim në gjanat. Po telefonit ti, kur rezultoj i fikur? Në kur ju e provuat? Ne atëhere asë nuk na, për ne i provo tham, asë nuk na ra nërmend se sot u arndasëm. Nuk e morë të telefon, jo, ditët e jo, para. Fjalla e ka marë një kushen joni, ditën e mërkur. Po. Edhe i ka thanë, ku je mirë? Jam këtu, a do vinsh mori ka thënë se kemi dasë, ma ditë. Kemi ditë e para sa ka qenë data prafërsisht. E mërk, do të thën 23 takoj dasma, 3 ditë para 20 vje. Pra nga data 20, sepse po. Ai në 17 është parë në fshatin Orosh. Po, po. Dhe në datën 20 një kushurir juaj e ka marrë në telefon, po, që do të shpërgjigjur dhe ka qenë po në Shqipëri. Po. Edhe ka thënë po orë do vi. Edhe mo ka dal fik telefoni. Ka dal i fikur. Po. Po i kishë treguar se ku ndodhesh në atë moment? Si ka tregu, sa jo, me thonë drejtën, në të jo deta, nuk ka se thashu, nuk jep të shumë informacion. Ishte një shumë tipi veçantë. Nuk jep të informacion. Tipi mbyllur që nuk fliste. Ta shi, ne gjatë kohës duke kalu, vish mendojmi se është mbyllën vetë vetë nga këto vdekja e qunave, se me thonë drejtën mas kohës shumë që... Po. E morëm vesh që kur kishtë arë lafi për këtë vlajnë që ka vdeku shtarë, po. Ishte futë tha me një dhomë, tha dhe i binte, do njërë stonë, a që në rëshen, ishte futë tha i binte me kokë murit. A i kuptove, dhe më thënë... Gjëndja e ti, e rëndë... I kemi një gjumëra pa këtë zhona, dhe më thënë, tani bëjmë lidhjen ne. E kuptoj. Se jo se ashtu. Detaj që e apin kushurint. Mrapa, do me thënë që është. Mrapa humbjes dhe zhdukjes së Vladimirit. A i ka qenë emigrant në Greqi disa herë, më thatë? Po, ka shko, si atë herë, që në atë erisi, shkoshim kam, të shkretet, si thonë, në kam, po, të torë dhe tre ditë, sa di unë. Në Greqi, a i një tre muaj e mërë të nonën për ditë në telefon. Sepse nga që ajo ishte me halë, normal të vdesin dy fëmijë, nuk është dhëtla, si i thonë që ishte me halë, edhe e merte për ditë nënë në telefon. Edhe e, u boni këto lëvizet që këshu, sa e po ti ishte se kjo nga ban ma shumë për shtypje se unë si motër, se me raku, se gjithë e kemi një vë, po, do të dërpresë, një vla ka vdeku në vitin 1999, ndërsa vla i tjetër në Greqi, 96-ën. Ndërsa i ka humbur në 2008-ën, pra këshin kaluar shumë vite nga vdekja e dy vlezërve. Po, këshin kaluar, dhe më thënë, nuk është se... Po, e që ashtu ishte, dhe më thënë, tipi mirë. Jo, vazhdo në ta përjeton të ende, si atë vit që humbi vlezërit. Pa tjetër, që aje ka përjetu se... E kuptoj, po gjënja ishte përkejsuar të kë Vladimiri? Jo. Vetëm si ishte tipi mirë, se edhe ashtu ishte. E qartë. Por, e keni dyshuar se mund këtë udhëtuar drejt Greqisë, mund këtë dalë fare nga Shqipëria? Nuk kemi asiloj informacioni. Kjo është pra se ne përshëmë pike parë, njëherë kishna problemin se kisha babën në anën gjallë dhe ato thoshin, aktor me kërku djalin 30 vjeqë. E qartë, është i rritur dhe... Babë thosh, nuk është tur. Ata, për dhe sa ishin prindri gjallë, do të shkoshin ata. Unë isha qërëu me ta, që e qartë, e kuptoj. Se do të bëhet denancimin polici, më sa një do të shosh ke njërës të humur atëhere. E kuptoj. A ti i thotë, i baba, thotë, jorë, sa në torë, thotë, me në pa është misia njërësit me kërku e djallin 30 vjeqë. O baba, thashtë, njërësit po kërkën vajzat.
Jo djalin, që ka thënë, nuk është nejtor. Dhe nuk është tur, nuk është gjëri unë e familjes ku mbet kontaktet. Ku i kena miqtë, dasha mirë dhe njerëzit e din. Të shihet të tjerë nuk na interesojnë ne, kërkojmë për djalin tonë. E kuptoj, prindit e kam pasur të vështirë që të kërkonin djalin. Shku me bam të nacimin, onë si bile si thonë me gjithë babë, atëhere shku me kërkum ke njerës të humur, ata u mënon, po nuk kanë pas atë ato informacion. Bile si tjerë, nuk e di ata kam qutë në video. Po, kam qenë nga stare atë emisioni dhe mbaj mënd mirë historinë e vlajt juaj. Ka qenë një telefonatë, atë natë, se a njishna me nanën, dhe më thënë, gjithmonë. Edhe, nuk e tha një periud kohë, ne, u shtetëm me fletë gjonë. E kuptoj, por nga i emision nuk keni marë informacione dhe nuk keni mësuar vendodhjen. Lejo, edhe ka marë një telefon një nga Anglia. Po, nga Anglia. Po, edhe thotë, jam thotë Vladimir Gjomarka, thotë, kërkoj, thotë, njerëzit që i kam në studio. I thot, nuk i ke në studio. I thot, a kanë vdek? Tha në fillit u qa, sish. E kuptoj. U lidhët vetë personalisht me këtë person? Të shi, jo. Nuk dhe. Edhe, ina mënune, njerë me zi morat numërën e telefonit, nuk ma jepshin. E kuptoj. U thash, unë, ma jepi numërën e telefonit, merëm vetë ma punë, unë ju dhe t'ja u quj, se e gjithë ju, nuk është probleme punë, t'esh mund më interesën vlaj. E kuptoj, si shdo fa. Edhe e mora numrin, gjitha njërës të mi që kam atje në Anglije, u mënun ata, e mora në telefon e idoli, një Kosovar. Që s'kishte lidhje me historinë? Jo, tha, unë tha, nuk e di, tha, nuk e njofë, tha, këte përsan, tha, dhe nuk kam. Ata i thara, ta, ku je? Jam, se nuk e di atë qytetet, në beson në Londër. Po. I ka thane, mirë, unë jam filamlen, unë jam filamlen, i ka dhënë një adres tjetër, mëse ne, e ka mashtruar. Nuk do të me takue. E ta shi, kishëm se, bo ma vojnë ndaj numër del, ka dali fikun. Po që si ndodhe dhe kështu, ka dhe njerës, të cilët mund të mashtrojnë, mund të gjenjen dhe nuk mund t'japin informacionet të sakta, ndaj e shërëndësishme. Nëse dikush ka një informacion mund të japi, as kush nuk është ty që mund të mashtroj të gënjej një familje që i dhëmë zemra ku ka njëri unë më të dashur të umbur, në rastit tuaj që keni vlajnë. Se unë jam, se u mërë prapë më ato gazetarët, mi pyët se ajo, kush e kështë nga e telefonin, edhe me tha që filletu qa. E qartë, e kuptoj. Por gjithësi, më kujtojt mirë kjo histori, ne përshkojmë drejtë fundit. Unë uroj dhe shpresoj që të marim informacione reale për vlajnë tuaj, dikush të lidhet me emisionin pa i gjurëm, nërkoj që regjia vazhdimisht i jep fotot e Vladimir Gjomarkaj, të dashurmi që Vladimir Gjomarkaj është 23 vjezë, që t'jap dhe njerë të dhënat e ti, është larguar nga shtëpia në 17 nëntor të vitit 2008, kur ka qënë vetëm 31 vjeqë. Ka kaluar plot 12 vite dhe familia nuk ka si informacion. Nëse e njini, Vladimir, keni informacione, keni par diku, qovë dhe anonim të lideni me emisioni pa i gjurëm, keni dy numra vazhdimisht e theksoj, redaksia e emisioni pa i gjurëm ka dy numra, një numër fix dhe një numër celular që janë 24 orë hapur. Dhe duat ambyllë me mesajin tuaj dhe nisë me vlajnë një mesaj nëse është vërtet mirë, ndodhe diku, por ndoshta nuk i tim rëthanat pëse nuk kontakton me ju. Qëfar do i thoshe nga kjo studio, Vladimirit? Ne, na intereson tjetë gjallë. Ti është na shojë një fjallë se unë, o Gjovalin, ose o Marije, unë jam gjallë, kam halët e mija, kam punët e mija dhe nuk e kash problem, ne nuk në dumë të i prishim punët i. Dhe thjesht, për shumë, du të adim se aja gjallë. Ti thëmi babës, se babën e kam gjallë, në nëmë ka vdek, mirë ja gjallë, kash. Nuk kemi asiloj halli, po ta mori kështu, e kuptoj, vetëm thjesht, do një të dini, ku ndodhet, edhe kash, pashtë i gjallë ma tepër. Ishtë ta dim se aj egziston, merë frëmë dikun, ka nevoj për nëjnim, mi avan, se ashtë vlaj, si thonë, fëbaret, janë shumë, jeta është sfid, atë, thamon, ka një problem, ka një halë, një gjallë, ne i përgjigjimi se imi vlezër. Imi familja e ti. Marie? Ne kërpoj Vladimirit në qofësan gjallë, të kontakt për oje me ne, se aje din që ne jemi të mërzitur, se i thonë, edhe kush din ka në një informacion, sa dhe pak, i kërkoj shumë që të na një vojnë, të dim një dishka, se unë abitim, të shimë vjene dhe zërë, se edhe kur një gjendën, kohë që kam për vendet, thëmë me veti,
Shëqyr që i gjetën, si kur kockat. Vetëm të mësohet e vërteta. Jemi të përgatitur, me në thënë edhe dikush edhe një laf, për shumë ore ka vdek. Jemi të përgatitur për gjithë shka. Jemi të përgatitur. Vetëm të mësoni të vërteta. Vetëm të dim, dhe më thënë. Unë uroj që ajtë jetë gjallë, të jetë shëndoshe mirë, të ndodhe diku. Ju falenderoj që u pata këtë pas dite, ne do mbetemi bashkë në kontakt, ne shpesher do bëjmë të pamundur që pasaportën e Vladimirit ta japim në ekran, e di që e kërkoni, çdo familjar na i kërkon që t'i nxjerrin pasaportat, do bëjmë të pamundrën që gjithë kohën televizive që Report TV ka vënë dispozicion për emisionin pa gjurmë, ta shfrytëzojmë historitë të humbërve. Ju falenderoj. Shumë faleminderit edhe për teje. Edhe kështu dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë pasdite, ne bashkë do i takojmë sërish nesër live ora 15. Mirupafshim.